Kryeministri Dimitar Kovacevski duket se ka pranuar që gjatë maj 2024 të mbahen zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare me një termin. Kjo praktikisht i bie që më 8 maj të mbahen zgjedhjet parlamentare bashkë me rrethin e dytë të zgjedhjeve presidenciale. Dy javë më herët do të jetë rrethi i parë i zgjedhjeve presidenciale. Jemi të shqetësuar për shkak të retorikës seleksioniste të ndasive dhe ndikimit rus, ka theksuar sekretari përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg gjatë një preskonference në Sarajevë me rastin e vizitës së tij të parë në Bosnjë-Hercegovinë, nesër shefi i NATO-s mbërri në Shkup. Kuvendi i Shqipërisë e ka miratuar në lecim të parë projekt ligjin për buxhetin e vitit 2024 të hënën në një seancë që zgjati vetëm 5 minuta për shkak të tensioneve të larta, pasi deputetët e opozitës u përpoqën ta pengonin votimin. Luftimet ashpra kanë shpërthyer përreth një spitali në veri të Gazës, ku mijëra pacientë njerëz të zhvendosur janë duke u strehuar, tash e disa javë. Forcat izraelite janë përqendruar në spastrimin e objekteve mjekësore, për të cilat thonë se po përdoren si mburoj nga luftarët e grupit Hamas. Mirëdita të nderuar, jeni me lajmet në Klan Maqedoni. Kryeministri Dimitar Kovacevski vlerëson se në maj të vitit të ardhshëm ka hapësirë të mjaftueshme që të mbahen zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare në termine të rregullta. Qëndrimet përfundimtare, siç tha kryeministri, do të publikohen kur partitë politike parlamentare të arrijnë konsensus të gjerë. Kryeministri Dimitar Kovacevski duket se ka pranuar që gjatë maj 2024 të mbahen zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare me një termin. Kjo praktikisht i bie që më 8 maj të mbahen zgjedhjet parlamentare bashkë me rrethin e dytë të zgjedhjeve presidenciale. Dy javë më herët do të jetë rrethi i parë i zgjedhjeve presidenciale. Vlerësoj se ka hapësirë të mjaftueshme në maj që të organizohen zgjedhjet në terminin e tyre të rregullt, kurse përqendrimet përfundimtare të partive do të njoftojmë atëherë kur të arrihet konsenzusi i gjerë në suazat të parlamentit. Kryeministri Dimitar Kovacevski ka theksuar se ende po bisedohet me BDI-n për zyrtarizimin e koalicionit të ri evropian, me të cilin planifikojnë ta sfidojnë opozitën në zgjedhjet e ardhshme. Me BDI-n kemi marrëveshje të qartë koalicioni që ishte publikuar në vitin 2020 dhe ndajmë vlera të njëjta lidhur me antarësimin në Bashkimin Evropian. Qëllimi i Frontit të Gjerë që do ta promovojë këtë ide është çështja kyçe që do t'i bashkojë partitë në zgjedhjet e ardhshme. Kryeministri vlerëson se vlerat e këtilla ka edhe në AŠ, duke shpresuar se Taravari do t'i bashkangjitet koalicionit për kundër qëndrimit partijak se në zgjedhje do të shkojnë të vetëm. Vlerësoj se AŠ-ja ka kapacitetin për biseduar për këto tema, duke marë parasysh potencialin kadrovik dhe përcaktimet programore, dhe mendoj se në këtë bazë mund të zhvillojnë bisedimet lidhur me koalicionet e ardhshme për zgjedhjet. Nën kryetari i BDI-s, Bujar Osmani, para disa ditave deklaroi se integristët janë në situatë komode, pasi sipas tyre do të jenë fitues në blokun shqiptar. BDI-ja, siç tha Osmani, do t'u lë të tjerëve të vendosin për zgjedhjet, kurse lidhur me koalicionet e mundshme, Osmani tha se për këtë do të vendosin organet partijake. Kryeministri Kovacevski ka quajtur të dëmshme për vendin tensionet që u shfaqën pas vendosjes së kryqit në kodrën e diellit. Sipas tij, politika të largoj duart nga feja, duke akuzuar partitë opozitare se në mungesë të projekteve reale nxisin tensionet ndëretnike dhe ndërfetare. Politika larg duart nga feja, ishte mesazhi kryeministri Dimitar Kovacevski, teksa ka komentuar tensionet e fundit lidhur me vendosjen e kryqit në kodrën e diellit. Kovacevski kishte tri mesazhe. I pari u drejtua drejtuesve të komunës së Tetovës, të cilët sipas tij, në mungesë të projekteve reale, nxisin tensionet ndëretnike. Kaluan dy vite nga zgjedhjet lokale, gjysma e mandatit dhe nuk është bërë asgjë nëpër komuna për projektet e premtuara. Gjaja e vetme që mbetet është nxitja e ndjenjave kombëtare fetare të qytetarëve. Edhe një herë përsëris, politika larg duart nga feja. Mesazhi i tretë i kryeministrit ishte që vendi duhet të fokusohet në miratimin e vendimeve për integrim në Bashkimin Evropian, pasi në të kundërtën sipas tij, do të ripërsëriten 11 vitet e pushtetit të opozitës, kur vendi nuk hapëroi asnjë milimetër drejt BE-s. Pa më vetëm përplasje në rrugë në Kala, ku disa ngritën një objekt fetar kurse tjerët e sulmonin. Kjo nuk i duhet vendit. Qytetarët duan të jetojnë në një vend antar të Bashkimit Evropian, e jo me pasaporta të vendeve të huaja të shkojnë e të jetojnë në për vendet evropiane.
Sipas kryeministrit, të gjitha kontestet që dalin nga ndërtimi i objekteve pa përjashtime duhet të zgjidhen në kuadër të ligjeve dhe institucioneve, duke respektuar sekularitetin e vendit dhe respektimin e të drejtave fetare për të gjithë qytetarët. Shënohet në Shkup dita botërore e fëmijëve. Në kuvendin e Maqedonisë së Veriut, agjendën e bën fëmijët. U prononcuan për tema që i vlerësojnë më të rëndësishme. Në ditën botërore të fëmijëve, 20 nëntori, në Parlamentin e Maqedonisë së Veriut me titullin Fëmijët marrin kuvendin, në organizim të UNICEF-it dhe kuvendit, të rritë kanë darë qëndrimet e tyre për çështjet jetike, nevojat dhe shqetësimet, kurse deputetët kanë dëgjuar se si është progresi i lidhur me të drejtat e fëmijëve. Të rinj, ju faleminderit për besimin që ja jepni kuvendit të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Kjo është shtëpia juaj. Qasja në arsim, pjesëmarrja në vendimmarrje lidhur me miratimin e vendimeve që prekin fëmijët, për kujdesin ndaj fëmijëve që janë viktima të dhunës, inkluzioni i fëmijëve me nevoja të posaçme, te kalimi i pasojave që lidhen me varfërinë dhe diskriminimin e të ngjashme. Tri dekada nuk janë pak, por shumë çështje ende presin përmirësime. Ka 3209 lënë tek avokati i popullit në vitin 2022, pjesa më e madhe, 252, apo 7.85%, kanë të bëjnë me të drejtat e fëmijëve. Ulumtimi i paradokushëm i UNICEF-it për varfërinë multidimensionale ka treguar se arsimi është faktori kyç për ndërprerjen e ciklit ndërbreza të varfërisë. Në vitin shkollor 2022-2023, Ministria Arsimit rriti numrin e asistentëve arsimor nga 500 në 720, që kanë shërbyer 775 nxënës me nevoja të posaçme. Por situata në shkollat e mesme është ndryshe, është duke kaluar edhe një gjysmë vjetor pa asistent arsimor për nxënësit me pengesa në arsimin e mesëm. Ndërkaq, ulumtimi të drejtat e fëmijëve në shkollat tona në kuadër të projektit Fëmijët në radhë të parë të fondacionit Apas Hapi, në bashkëpunim me avokatin e popullit dhe ministrin e arsimit, ka treguar se i ulët është besimi i nxënësve dhe arsimtarëve në shërbimet profesionale në përshkolla. Përmes anketës, me tre grupe të fokusuara ishin përfshirë 648 nxënës nga 75 shkolla fillore të vendit, nga klasa e 7 deri në të 9-ën, 325 mësimdhënës nga 79 shkolla në 39 komuna dhe 541 prindër. Nga fillimi i këtij muaji është zbatuar operacioni madh i përbashkët, i ashtu quajtur Mozaik 2023, kundër eksploatimit seksual të fëmijëve në rajonin e Ballkanit, ku ka marrë pjesë edhe Maqedonia e Veriut. Operacioni Mozaik 2023 u dhëhiqe nga Policia Kombëtare e Slovenisë dhe ishte koordinuar me Europolin. Qëllimi ishte identifikimi dhe arrestimi i njerëzve që shfrytëzojnë platforma dhe aplikime online të mesazheve për distribuimin dhe shpërndarjen e materialeve të keqpërdorimit seksual të fëmijëve. Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Serbia, Mali i Zi, Bosnjë-Hercegovina, Slovenia, Kroacia dhe Hungaria, sipas njoftimit të Ministrisë së Punëve të Brendshme, nga 6 deri më 17 nëntor, kanë zbatuar 41 hetime për 39 të dyshuar nga rajoni, ku janë konfiskuar 200 aparate elektronike. Sektori për krim kompjuterik pranë MPB-s aktivisht ishte kyçur në operacionin Mozaik 2023 dhe në koordinim me Prokurorinë Publike dhe Gjykatën Themelore Shkup, me sukses kanë realizuar bastisje në rajonin e Shkupit ku janë konfiskuar 12 kompjuter, 3 laptopa, një hard disk, një USB dhe 4 celular. Në biseda informative janë marrë 5 persona. Sipas MPB-s, në kuadër të fushatës është publikuar një video material ku tregon dy adoleshent që janë të eksploatuar në internet nga një organizatë kriminale për përfitime financiare. Videoja përmban këshilla se si këto krime mund të paraqiten tek organet dhe adoleshentët të mos bëhen viktima. Materiali filmik është ndarë me prindërit, fëmijët dhe mësimdhënësit që të ngritet vetdia në Ballkanin Perëndimor për keq përdorimin seksual të fëmijëve. Kuvendi i Shqipërisë e ka miratuar në leximin të parë projekt ligjin për buxhetin e vitit 2024 të hënën në një seancë që zgjati vetëm 5 minuta për shkak të tensioneve të larta, pasi deputetët e opozitës u përpoqën ta pengonin votimin. Shtyni më fashin.
Në Parlamentin Shqiptar është vendosur një rekord i ri, ai i miratimit të projekt buxhetit dhe paketës fiskale në vetëm 4 minuta e 30 sekonda, ndërkohë që për çdo vit shërtimi i tyre ka kaluar pas seancash maraton që kanë zgjatur për 2 ditë. Projekt ligj për disa ndryshime në ligjin numër 61/2012. Opozita ishte përgatitur për ta bllokuar këtë seancë, ndërsa shumica për të kundërtën, për të miratuar me çdo kusht projekt buxhetin. Pavarësisht tymueseve të shumta që kësaj herë rrezikuan që të digjnin në sallën e seancave plenare, pasi njëra prej tyre shpërtheu në flak, kryeparlamentarja kaloi çdo akt me shpejtësi pa parë nëse po merrnin shumicën e kërkuar, pasi tymi pengonte pamjen e qartë. 73 deputet janë prezent, mbyllet votimi, vazhdojmë votimin e akteve, miratohet projekt ligji në parim. Opozita e cila që në hyrjen në sallën e kuvendit u përleshme punojësit e gardës, kontestoi votimin si antikushtetues. Nuk ka asnjë lloj evidence as për votimin, ata flakadan dogjen në parlament procedurën antikushtetuese të shumicës. Shumica mendon se kjo e sotmja ishte përgjigjja vetme që meritonte opozita, e cila po provokon skena të tilla në parlament. Sipas Bledi Çuçit, buxheti nuk po kalon pa transparencë, pasi është qyrtuar me hollësi në komisionet parlamentare. Detyra jonë është të japim shqiptarve buxhetin më të madh historik. Nuk do ta lëmë Shqipërinë pa buxhet sepse nuk kemi krizë, krizë ka opozita. Opozita deklaron se do të vijoj aksionin e saj duke ndjekur dhe hapat të tjerë institucional. Në Shkup kanë mbërritur dhe tifozët nga Anglia, të kënaqur nga moti i mirë dhe mikpritja e Shkupit nuk kanë dyshime në fitoren e Anglisë. Moti me diell dhe temperaturat ideale duket se po nxejnë atmosferën në prag të ndeshjes Maqedonia e Veriut Angli. Në sheshin e Shkupit nuk ishte se si të mungojnë tifozët anglez. U pëlqen Shkupi, pasi sipas tyre, shiun britanik e ka zëvendësuar me diellin në Ballkan. Yeah, really nice. We've been here before a few years ago. Yeah, really nice place. Lots of statues around. But yeah, really good. Yeah, same. We came here a few years ago. We love it here. It's good. We only arrived this morning, so going to go to the hotel, throw the bags in and have a few drinks, I think, before the game. Alexander the Great was Macedonian, but now we've seen 20 statues, so we know now. It's a really nice place. Really, really beautiful. Warmer than I thought it was going to be, but yeah, really nice. Anglezët e duan kombëtarën e tyre. Janë optimistë se sërish do të shënojnë fitoren. Even though they're not playing well, they'll still win. Macedonia is not a good team at the moment. Even your own taxi driver said you're going to lose 2-0. I think Macedonia have improved in the last few years. At Old Trafford, of course, it was 7-0, so they didn't do too well there, but I think with not much to play for, it could be quite close, maybe 2-0. Yeah, it could be a close game, depending on what team gets put out, but we'll see. Hopefully a good game either way. I think it's going to finish probably 3-1 to England. It's a new ground for me, so yeah, I'm happy to be here. I'm going to say 2-1 just based on Friday night's performance wasn't great from England, so I'm going to say they've 2-1. I think 4-0 to England. The way England played on Friday, you just never know. Fingers crossed they play a bit better than what they did on Friday. Por, duket se dhe tifozët anglez përballen me mungesën e biletave. No, we're not going. We haven't managed to get tickets. Në mbrëmje, të gjitha rrugët e Shkupit do të çojnë drejt arenës Todor Preski, ku do të zhvillohet ndeshja Maqedonia e Veriut Angli. Ndeshja nis në orën 20:45. Në fund titujt e ditës. Kryeministri Dimitar Kovacevski duket se ka pranuar që gjatë maji 2024 të mbahen zgjedhjet prezidenciale dhe parlamentare me një termin. Kjo praktikisht i bie që më 8 maj të mbahen zgjedhjet parlamentare bashkë me rrethin e dytë të zgjedhjeve prezidenciale. Dy javë më herët do të jetë rrethi i parë zgjedhjeve prezidenciale. Jemi të shqetësuar për shkak të retorikës seleksioniste të ndasive dhe ndikimit rus, ka theksuar sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg gjatë një preskonference në Sarajev me rastin e vizitës së tij të parë në Bosnjë-Hercegovinë, nesër shefi i NATO-s mbërri në Shkup. Kuvendi i Shqipërisë e ka miratuar në lecim të parë projekt ligjin për buxhetin e vitit 2024 të hënën në një seancë që zgjati vetëm 5 minuta për shkak të tensioneve të larta, pasi deputetët e opozitës u përpoqën ta pengonin votimin. Luftimet ashpra kanë shpërthyer përreth një spitali në veri të Gazës, ku mijëra pacientë njerëz të zhvendosur janë duke u strehuar tash disa javë. Forcat izraelite janë përqendruar në spastrimin e objekteve mjekësore, për të cilat thonë se po përdoren si mburoj nga luftarët e grupit Hamas. Këto ishin lajmet, mirupafshim.